Po, shiko, ka një problem sistemi ynë arsimor që vjen, duam, zduam, do të kthehemi tek periudha e diktaturës. Është një lëndë e cila nuk zhvillohet në arsimin para universitar dhe është lënda e etikës. Po të vësh re, sot, rëndom përdoret termi etik edhe nuk bëhet asnjë dallim mes etikës dhe etiketës. Edukimi etik lidhet me edukimin moral të njeriut. Njeriut duhet të mësoj dhe duhet të mësoj në shkollë, sepse jo çdo familje është e përgatitur për t'ua dhënë fëmijëve këtë informacion dhe këtë dije, se mund mos ta ketë. Sepse njëra nga varfrit e mëdha nga cila vuan shoqëria, është varfria kulturore. Dhe sistemi shkollor, sistemi arsimor, ka detyrë që të përmbush këtë mangësi. Dhe në rase etika, duhet i formoj për të daluar të mirën nga e keqa, të drejtën nga e gabuara, por duke i bindur ata se çfarë është gabim, pra jo duke u dhënë disa parrulla të zakonshme që duhet i mësojmë përmendesh për provim dhe pastaj ti harrojnë, ndërkohë që brenda etikës është etiketa, ajo që përcakton disa rregulla të sjelljes dhe të komunikimit mes nesh. Pra, kaq shumë rëndësi japim ne shqiptarët, se që nuk bëjmë diferencë, dallim as mes termave. Do me thënë, etik dhe etiket. Po, edhe etika e përmbledh edhe etiketën, por ne, nuk bëjmë fare dallim në këtë gjë. Dhe sigurisht që është sistemi shkollor ai përgjegjës i drejt për drejt, pra, çfarë u japim ne fëmijëve në shkollë? Sa i aftë është sistemi ynë arsimor? Sa i aftë është të mësoj atyre për si duhet të respektojnë veten dhe si duhet të respektojnë tjetrin. Sepse unë mendoj që kur një njeri e humbtoruan dhe shprehet në mënyrë të gabuar drejt ndaj dikuj tjetër në një mjedis çfarë cili do qoftë, së pari ka humbur respektin për veten, pastaj ka humbur respektin për tjetrin. Patjetër. Do të thënë base në gjendje të caktuara emocionale, tensioni sigurisht është më e thjeshtë që ti ta te kalosh etikën. Po. Por